Notori Degas, zo sri slap prasinsi, tën ndërruarit të kultet, të nësit sa ndërruarit më këtëtari patrisi dhe si saldura kënaku, të ndërruar përfasun nga varsia islame, të ndërruar në përfasun nga kuvendi komunal i ushtris, për shëndetje gjithve dhe fanderit, për kuon që keni do që sot spaku pak minuta të jeni zbashku me juve. Une fillimisht të kova lejek nga hoza ndërrum, fillimisht do të pyeta a un apo ju, por unë shpreha vullnetin që të flasi pari për faktin se nuk do të zgjas më shumë, nga si ne gjithë këtu edhe tu kemi përfshirë edhe mu, kemi nevojë të marrim shumë sime nga hoxha i nderuar, edhe pa dyshim që respekti i dinitetit i takon më shumë hoxhës se sa mu. Të nderuar vëllezër e motra, sot kam derin që këtu të jemi mesin e juaj me ftesën e vizion të rinor partisë drejtësisë Dega në Ushtri. Jam në qytetin e Ushtrisë, një ndër qytetet më të lata të qytetit të Kosovës, Republikës së Kosovës. Nga ky qytet gjithmonë në periudha të ndryshme historike kanë dalë trima, vazhdojnë dhe të dalin trima, edhe në kohën kur ne përfunduam luftën e fundit, vazhdimisht Ushtria qysh në atë kohë dhe thash ka dhënë dhe vazhdon të jetë kontribut dhe të jetë trima këti vendi, si që është rasti i fundit me heroin ton Enver Zymberin, i cili ra herojikisht në mbrojtje të kufirit të Kosovës, në mbrojtje të sovranitetit dhe kushtetutës së Republikës së Kosovës. Andaj ne lusim Zotin e madhruar që atë të nderojë në shkollën më të lartë, në atë botë përjetëshme, ndërsa familjes ti t'i dhurojë fort sa për durim dhe trenari që dhanë më të shtrajtë në ndjarjen të tërë për lirinë e Kosovës. Njëheri të sot ndjime të privilegjuar se zbashku këtu ndodhë me hoxhin e nderuar Mazlom Azamin, i cili ka qenë është dhe vazhdojnë të jetë mësus i mirëfut i brezave dhe rinisë kosovare në përgjithsi, dhe me plët përgjithsi thëmë se është ndër hoxhallarët të parë i cili me diturinë e pajisur me mësimet e ti profesionale të marrë në universitetin e famë botërore sërë të Kairos Egjiptit u këthyje dhe ishte i pari i cili bëri balë dhe sfidoj komunizmin sërbë i Jugoslavët dhe i doli krahapo dhe sfidoj në format e ndryshme demokratike, shkencore dhe politike. Pra, është nderë për mu dhe për ju që zhjo në zbashku këtu me hoxhën e nderuar. Sa i përkes teme se rinis Kosovare, sfidave të rinis Kosovare që sot vizioni rinonë për partisë rrësisë ka zidur të elaborojnë zbashku pra njuve, pa dyshim që është një temë njaftë aktuale dhe në prokupën gjithë neve këtu që jemi zbashku. Pa dyshim që rinia Kosovare është përbalë sfidave të ndryshme, përbalë vështërsive dhe e lypet një mund një angazhimi mirëfillt i kësaj rinije që të balafacohet me këto sfida. Ndë detyrat kryesore të kësaj rinis dhe për të ecur dhe për të bëllë barë gjitha këre vështërsive dhe pingesave që hasë në rrugën e saj rinija Kosovare, pa dyshim është që spari duhet të merë në zemër, më pas të praktikoj në jetë dhe të punoj me të me atë që ka Zoti madhruar në kaporositur në fjallën, kuran dhe dzotë studia. Mu nuk më takon me ima shumë në atë të kuj pas hozën të pranë vetit. Por vetëm me dituri, me shkencë, me ledzim, mu t'i sfidojmë gjitha vështërsit, gjitha pëngesat dhe gjitha barjera që hasim në rrugën tonë. Ne të ndëruar vëzër e motra, para 13 viteve e kaluam një betej, kaluam një luftë dhe dollim fitimtarë, mendimin e Zotit të madhëruar, pastaj mendimin e ligjëve ndërkombëtar, qoftë nga shtetet e bashkuara, qoftë nga Bashkimi Evropian, Turqia dhe gjithë aleatët e NATO-s, dhe fitum një luftë, dolëm fitimtar, por me gjithatë ne ende kemi një luftë, e cila është luftë edhe më e madhe, më e rrezikshme, dhe po na rrethon nga katër anët, qoftë nga para pas, qoftë edhe nga brenda. Ajo është lufta që është duke na sfiduar vazhdimisht, është ignoranca, nga se kemi kaluar një shekull të tërë, do të thotë pas rënjës e perandërisë osmane e deri në këtë kohë, në tërë shekullë në kaluar, e regjimi panslavist sërbo-komunist në ka zhytu në një rënjës të thellë, duke imponuar politika hegemoniste serbe dhe duke e zhveshur popullin shqiptar nga identiteti i kombëtar dhe fetar. Prandaj, detyre jona dhe si rini kosovare është ta sfidojmë, ta luftojmë dhe dalin fitimtar nda i kësa lufte, nda i këti armiku të egrë dhe të përbashkë nda ignorancës, dhe asë si të mos lejojmë që e të bisedëm në bi së ndojnë dhe neve. Ignorancë pëllohi se kemi gjitha të sfera tjetës duke përshirë mos dijen ignorancën apo si njëtë në popull gjaj vjetin dhe i fesë,
nuk e njohim sa duhet fen. Më pas i njëram se ndaj studimet e ndryshme shkencore, mjekësore, matematikore, kompjuterike dhe elektronike. Vetëm në këtë formë, rinia kosovare mund t'i bëj balë sfit zita këtyre vështërsive dhe jetë dhe barjera që asgjat jetë e sësaj. Këtu merët pa në slajde disa dana mjaftë të mira, konkretisht të mira për neve, mu njoftu me to për dana negative në parem, të përgatitura nga vizioni rinë o partizajcis, pa punësia, drogë, alkoholi, vlavrasja dhe drasja, por une mund ndalim të një qështje. Vërtet, pa punësia është një brengë cila prokopon jo të më rinin Kosovare, po dhe për marë sa më të gjera, dhe pa dushim që një një rinë Kosovare që disa të përfundoj sëllimet të angazhot për të gjetër punë, po ne du të pasur një fakt njetë, pa punësia dhe më zhvillimi ekonomik, nuk është më i dëmshëm se sa ajo çka ne jemi duke zhytur. Ne jemi duke zhytur në një krizë të thellë morale, ku femra kosovare në shmohet, përshmohet dhe nuk jepet dinitetit cilin ajo femër ka merituar gjithmonë është në tonë. Do thotë ne kemi një krizë morale që është më rëndë se pakosia. Ne kemi një degradim social shoqërisë dhe degradim vlerave tona që është më rëndë se pakosia dhe zhvillimi ekonomik. Kto janë cilat neve na rrezikojnë edhe tarmën tonë. Prandaj, nësa i përket veseve të tjera, qoftë drogë, alkoholi, abuzimi substanca narkotike, trafikimi veçanje njerëzore, këto ndukuri cilat për popullin tonë nuk kanë qenë të njohura, mos me thonë shekullin, gjatë të shekullit, po para një dekade, po ta pyqim dikën, për shumë kanë të tishin pa njohura këto ndukuri, dhe sa të ne, këtu tash kanë hasur dhe kanë gjetur një vend shumë të madhë. Prandaj, rinia Kosovare sot ndodhet para sfidave, para një të kryqi me dy sfida. Sfida e parë, drejtimi nga rrugë negative, ka degradimi vlerave tona me filta që e kemi kultivuar në shekuj, ndërsa sfida dytë, drejt një udhëzimit me filt, drejt mësimeve dhe drejt shkencës e me filt. Kur jemi të shkenca të dituria, dhe të të prioritet i rini sonë, pa dyshim, e përmendë edhe mërë të shkenca dhe dituria, dhe për të qasu shkencave, cilat dole mi qofshin ato, ne du të ndalju të vetvetja jonë, të prealja jonë. Ne sot gjithë e dini edhe jo, edhe të tjere të dini, se në zënësit tonë, të ke fillu nga shkolla filore, të mesme dhe fakultetet, po palafasohen, në historinë e tyre me të genjeshtra, me të pavërteta, për kësë arde, këto genjeshtra jo një punu në kohë në regjimit serbo-komunislav, vazhdojnë edhe sot jenë prezente në vendin tonë. Kur thëmë genjeshtra të pavërteta, kam fjallin për historinë tonë të pyshme shqiptare në gjitha treva tona, për prejardin tonë si njeri, se gjithë e dim se në tekstet tonë shkollore sot fyhet njeriu, fyhet dinitjeti njeriu. Njeriu cilësot si pasar si majmunit, përves një teorijet një orë Darwinit, që ka gjithë e dim që nuk është e vërtetë. Njeriu fyhet rënd, duke ditu në gjithë edhe hozaj në derun dështa do të elaborojnë nga aspekti profesional dhe fetar ma shumë se njeriu që është i krijuar nga dhe u si zotë i madhore ka formën në të përsosur. Por nga aspekti shkencor, do të qyshën start, fëmija jo në shkolla filore balafacot me një pa vërtet, do tëtë se ajo është pasarësi majmunit dhe ka evolu me kohën. Njeri nuk evolën, evolën një dituria, evolën shkenca, njeri si qeni nuk evolën. Do tëtë ne qyshtu duhet të ndalim këto dukuri, cilat pa vërteta, cilat vetëm e kam pakosur vendit tonë, ndërsa shumë vendet zhvilluar atësot në bashkime Europian edhe ma largë, vetëm janë duke që përbara në këtë aspekt. Faktor tjetër, përveç kufiu dinitjetin i reut, është edhe e pavërteta e të historisë sonë, duke përfshirë nga periuda e lashtë Pelazgo i Lire, me pas periuda romake bizantine, periuda osmane, periuda luftës e dytë botërore dhe lufta e fundit. Gjithë e dim se privilegjet dhe të mirat shqiptarë që i kanë gëzuar në kohën e periudës osmane, asaj periudës 500 vjeçare, kur kemi qenë vetë sëndus dhe vetës tonë, kemi qenë ata s'ka jemi, e jo si në të kalume në apo tashë që përmëndot në zveshën nga identiteti jonë. Do thotë kjo politike e rezimi komunistë vende vazhdo të bjetoj në vendet tona. Faktor tjeta që e bën situatën në të rënd edhe të rinisë kosovare është se rinia jonë sot për diskriminohet një institucione shkollore, një institucione mësimore. Gjithë e dini, gjithë jeni dëshmitarë përshenë se mujnë konkretisht vitin e fundit të muajit të Ramazanit me 29 gusht në aspektin politik, ne si Parti e Drejtësisë, pasi vetë dhe vinë nga i subjekt, kemi parasitur amandamentet tona që pjesë e procesit mësimor tjetë edhe edukata fetare, si një rrugë, si një faktor,
i cili do t'i kontribuoj zhvillimit dhe evolimit të mirë fjallë të njohurive të rinjve së anë, të marrin më shumë njohuri për Zotin e Madhruar, të pajisen me njohuri tjetën aspektin shpirtëror. Sot jepim shumë për parësi konteksteve fizike, ndërsa aspektit shpirtëror, shkencor, fare nuk kemi duke jepur për parësi. Dhe pa dyshim që ato propozime tona erdhen në kohën kur erdhi ligji për arsim. Ne nuk kemi mundur as ma herët, as ma vonë t'i japim ato propozime tona, i kemi japur në kohën kur ka ardhur ai ligji. Ligji erdhi, ne u përgatitëm amandamente shumë të mira, mirë profesionale, duke konsultuar nivel partijak, po dhe me ekspert tjerë jashtë partisë, por me kësë ardhje ato propozime tona nuk gjetën mbështetje shumicës deputetëve në parlamentin e Kosovës. Me arsytimin se nuk, cilat arsy dhe vetë i dini jo, na zënë nuk kemi kërkuar ma tepër, kemi kërkuar që në këta programin mësimorë të Kosovës tjetë një edukat fetare, ashtu që shë kanë të reguluar gjitha lëndet e bashkimit e Evropian. Shambull i majnit ka qenë këta programin i Republikës e Gjermanisë dhe Austrisë, ka qenë një program shumë mirë, shumë profesional, por nëse dojnë në tjetër shka për s'po ku kemë kërkuar një gjithë të tilë, asa e në është për krahur, bile kemë kërkuar të cilan zëdore për fëllim, edhe atë ka refuzuar, për të risa vendet e bashkimit e Europian një gjithë të tilë e kanë si lëndë obligative, ndërsa të ne nuk deshte na cilan zëdore një gjithë të tilë të pranëm. Ajo ishte arsyeja rruga, një ndër rrugët kryesore, që të kemi një duke mirë fill të brezave tri, duke filluar që nga shkolla fillore, nga shkolla mesme, njërë që ata kur të kompletohen si intelektuali të jarë mëson, tjenë njërës profesional në aspektin e tyre shkencor, dhe në anë tjetër të kompletuar me një njohuri tjetër shtes nga aspekti fetar. Kështu që ne sot e dim gjitha ankesat tona, e kemi vrejti tona se edhe është vrejti me vend, se në shështrin tonë Kosovare, si kur në parë është rritu shala e korupcionit, krimit organizuar, por në të tregojt dikush se në qëfar mjëre mund të ndaloj dikush një formë të korupcionit, të krimit organizuar, nëse një njëri nuk, në ratë parë nuk e ka frikën dhe i Zotit Madhruar. Për atë arsy, ne propozojmë që vetëm duke njohën mësimet e Zotit, duke njohën të vërtetën, t'i edukojmë brezat në atë formë, që në tardëmën ata vetëm të marim përsi për barën e dheqës e shtetit. Faktor tjetër, me cilin balafacohet rinia kosovare, pa dyshim, është edhe zinia femrore vajzat tona, cilat pa drejtësisht për largohen nga shkollat e tyre, qoftë fillore, qoftë mesme. Situatën më të rëndë e bën edhe fakti që këto shkollat fillore në shkolla obligative, po në anën tjetër, këtu është çdo tunel shihet ka një dritë, apo çdo shërpën ka hajë, se ne e dim një fakt, në të kaluarën gjithmonë, është formu një opinion nga rezimja tërshën komunisër, se kinë së në tojza, islami apo feja se në pashkollë. E sot pëshit apo të feja pashkollë, apo të jojnë tarë pashkollë. Do të ajo vojtë cila ka më bolesë shtetare. Do të vjenë kundështime ato, nëse një vojtë dhe shqenë të respektoj dispozita dhe islami, e dhëtë lërgohet nga shkolla për shkak të mbulesës e sajë. Do të për demantohë teoria të një që islami për të shkollë. Islami për të shtonë në shkollë, po këta për të largojnë për shkollës. Kryesoria është që vajzat tona pa drejtësisht për largojnë nga shkolla. Një gjithë të tilë e garanton Kushtetuta Republikës e Kosovës, konkretisht neni 38, i cili thotë se çdo qytetar i Republikës e Kosovës ka të drejtë të bëj publike bindjet e tij fetare. Do thot ka të drejt i bëj publike, nëse një vajzë vendosë më bëllesin, a e bëj publike dhe ka të drejt. Dhe asë kush ne një matutje vazhdo si ka 4 paragrafe, dhe asë kush thot nuk ka të drejt të ndalej një vajzë nga manifestimi sa e publike. Faktor tjetër është edhe ligji për arsimin para universitari, cili shpartë mirë të definojnë se në zënësi nuk ka drejt të diskriminohet asë në aspektin fetar, asë racor, asë komptar, asë shpartë do koncepti tjetër nuk ka drejt të diskriminohet. Por, kur vjen pyetje largimi këtyre vajzave që është i pa drejt diskriminus kundër kushtetuzë është se këta bazohen në një uzim administrativ të nxirur në vitin 2010, i cili e bën edhe më të rëndë situatën, ku thotë se studentët apo nxënësit duhet të largohen nga shkolla për shkak të uniformës fetare,
Ka nuk e, në rrallë pa nuk e kanë të qartë konceptin uniforme dhe mbulesë. E dyta, kjo ndalesë është e barazu, është hynë të njëtën strofë me armë të ftohta, drogën dhe gjitha substancat e ndaluar në shkollë. Do thotë e kanë shti mbulesën me thika, me drogë, me alkohol, e kanë barazu. Kjo është fyrje me madhe që i bëhet besimtarit e këti vendi. Do thotë ato vajza janë bijat e atyre që kanë pagu dhe paguin taksat për Kosovën. Bijat e dëshmorëve të invalidëve dhe veteranëve të Kosovës. Ndërsa vetë, udhëheqësia nuk i lejon që ato të shkollohen. Asnjë vend, unë e kam thonë dhe publikisht, qoftë në parlamentin e Kosovës, qoftë përmes medjave elektronike apo televizive, se asnjë vend bashkimin evropian dhe në rajon nuk e ka të ndaluar mbulesën. Pse atëherë ne si Kosovë, cila dëshirojmë kemi pjesë e Evropës, një gjë e tillë po privohet vajza jonë nga shkollimi për shkak të mbulesës. Por lutim Zotin e Madhruar që njëhemi me një mobilizim të mirëfillt, me një angazhim të mirëfillt, t'i bëjmë ballë gjithë këta këtyre sfidave. Vetëm me shkencë, detyrim, mobilizim dhe punë do të arrijmë atë takzojmë që aktualisht nuk e kemi. Ne gjithë e dimë se këtu marët në këto sajte përmendën shumë dukuri negative, ndërto ishte edhe alkoholi, droga dhe duhani. Për duhani për duhet që njerë një format kështu direkt e këtu masijem. Aktualisht në brana një kohë shumë shkurtër do të vjen në procedim me iniciativën e Ministrit të Shëndetësisë, do të të kryetarit Patrisit Drejtësisë, Profesor Fred Evani, e që duani të ndalohë gjitha hasirat e mbyllura. Gjitha vendet në Evropë, në rajone kanë të ndalohë, duani vesh Kosova se ka pasë ndalohë. Tash, me iniciativin e ministrit edhe në Kosovë dhe të ndalohë duani, në vendet e mbyllura, kush do në pi mundet me dalë jashtë. Sa i përket alkoholi, drogës dhe veseve të tjera negative, një gjithë tjilë, shkon vetëm me një edukim të midfield, në e gjithë me propozum një rrugë, një gjithë tjilë e një rëj, aktualisht parlamenti Kosovës, por, une, nuk po duha dhe me zhatë ma tepër, nuk po duha, o që si ndërru mi a marë kohën për faktin se unë po kam dëshirë, edhe ju bashkë jemi kurios të dëgjojmë nga hoxha, me punë, me diturim, me shkencë, mund të sfidojmë gjithë dukuri negative, edhe ju gjithë e dini, jemi bindon këtë po thëmë edhe para hoxha si ndërru që Zotin nuk e ndrë gjendjen e një popullit, pa ndrua ka dhe vetën e tërë, që në ka parosi Zotin madhuron Kurani për nga, pra ndaj ne vetëm me punë, me angazhim, mund të arim, që u thetë si tonë në të arme, pse jo, në të arme sa ma të afërt, jo me kalu me dekada, dhe me vite, 2-3 vite, 4 vite, 5 vite, kemi njerës në mirë fillë në institucionet tona shtetërore, që të të respektojnë dignitetin e njerëjot, të respektojnë përkatsinet i fetare, pa të alim cilës fejta, pa, dhe kemi të lirë. Një gjithë të larirë, kur vetëm ne i marim seriosisht dhe mobilizohem të zirë dhe angazhohemi për një mirësjanet e mirë fillë. Une, ndoshta pas përfundimit të këti ligjerimi qonë nga anë ime, qonë nga anë ozë dëruar, do të ketë edhe pytje nga anë ju, por në gjitha aspekt që ato që të keni nevoj, mund të ndimoj edhe onë në aspektin legislativ të ligjeve qëtetit, qoftë dhe deputeti i të nësfirës e që është antari komisionit për arsion më rritur dhe sëpër, për ndryshë aspekt të tjera kena dhe hoxën e dëruar, une ju falenderoj për vëmendjen e juj, me të shqirë të shpojës në dëruar janë kjo. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين لفدي شفت وتم الله سبحانه وتعالى تتسلين ممريت أدريم dhe me merit e lavdrojmë. Nuk ka tjetër kush veç kryusit gjithësis që me merit adhurohet dhe me merit lavdrohet. Salavatet tona ja qëjmë selam të dashurit tonë Muhammed Mustafa Salehi Salat was Salam, i cili ndërko, kështu, ta theksoj, ka porosit ummetin edhe i ka të regu që deri ditën e gjykimit do tjetë një grup e cila do të utheq drejtsin, insha Allahu Teala, pra ndaj tekstualisht thotë, La të zalu ta i fetun in ummeti, ka imet unbi emri la. Vajzdon një grup nga ummeti im që tjetë në qëndres me urdin e Allahot subhanahu wa ta'ala, e cila nuk dëmtohet nga askush, kështu dhe të vazhdoj deri ditën e gjykimit, edhe ata dhe t'jen nga zhjimtar. E lusim Allahun që t'jemi në ata. Prandaj vëllezërit e mi dhe motrat e mia,
me përshëndetjen time të cilën ja kemi hak juve. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakat. Nasi hoxhallar nuk ka diçka më tre se çka kanë folë hoxhallarët para neve. Do më thanë, çka ju kanë folë hoxhallarët për para juve në ushtri, nuk kemi asgjë risi na. Na u thamë juve, ato çka ju kanë thonë, pleqt, edhe para nimi vjetëve, çka ju kanë thonë popullit vetë. Pra ndaj, nuk kam do një risi pëse e martë për i Prizrenit. Në përjashtim, ndështë të folim në pak më shlirë shumë, se kemi folë të ngushtuar më për para. Me qënë se kjo organizim Allah i Gjellëshanhu e bekoft këtë tribun, këtë mejlis, këtë shtëpi të cilën ma përpara nuk e kanë vu me thonë Bismillah në ta, asë Esselamu Aleikum. Komunizmi e dini vetë ju matë vjetrit për qëpar i ka bon kinemat, studiot e kinemas, edhe shtëpjet e kulturës. Ja që e jardhi koha që edhe në ato të flitet ajo qka duhet më u folë, sepse kudo qoftë që jemi na, duhet me thonë aton që duhet me thonë. Pra ndaj e dini shumë mirë qka përdu me ju thonë. Vlaznit e mi dhe motrët e mija, ju falenderoj të gjithë dhe për ftesën. Unë u kujtova pasi që sfidat e rinisë në të ardhmen. U mendova çka unë më janë gjithë me folë para juve. Unë i kam thënë kësaj naje sodit, qysh me e këthuje popullin në rrugë drejtë. Me qëfar elemente, edhe kush janë ato elemente, edhe cilët janë ata që sakrifikojnë, për më ardhë në rrugë drejtë. Nga se, Allahu i ka quë pejgambert, prej Nuhit alayhi salatu wassalam, për me udhëzuar njerëzimin në rrugë të drejtë. Edhe pse kove të fundit, na ato sulmët që ju i dini edhe i kemi, na kosovarët e kem marak, me thonë, na e kem sytë prej perendimit e jo prej lindjes. E dini të gjithë, na e kemi këthy kiblen ka perendimi në bashkësinë evropiane, në integrim në Europë, na në me lindje do të heqim dorë. Me keqardhje, kretë perendimi që për e dini ju perendim, ka perendon dili, Jezu Krishtin, Hazreti Isën e kanë prej lindjes. Në Betlahim i lindur, në Palestinë. A për e dini, kretë kishat e perendimit, kiblin e kanë prej Mesjidul Aksas, këto a për e dini. Edhe nash, kosovaret, me 96% që e në deklarua musliman, edhe na e kemi prej lindjes qabën, prej Mekkës. Vetë pse e kalojmë pak Palestinën, edhe një 2500 km me mërinë derin Mekke. E kështu shumë gabim është, mirë për nga ignorancë, arinia, na kem hekdor më pikne, pse e kem synin këne. Jo, na dhe ata e kem synin qatje, ku Allahu krijoj dhe dërgoj profeter për me i direjtua njërzimin, për me i pru njërzimin rrugë drejtë. Prandaj edhe përëndimorët e kanë humbë rrugën, a i keni vrejtë, mortalitet, për ujnë qenë në përshpia. Kvadratura e vogël nuk e duron, do të atë aromën e qenit. Kafshëve Allah ja u ka falë kvadraturën e naltë në përmale, e tim 4-50 kvadrat, ku ja durojsh erë në të qenit, qëfar i ka me falë një përshpreja? Mortalitet. A feja jonë, edhe ajo para neve krishtere e Biblës e Injilit, është e Isës alayhi salatu wassalam. As ka thonë Isa alayhi salatu wassalam, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila, inni rasulullahi ileikum, musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Wallahi në suratu Saf, ajeti 7-8. S'po e spjegoj qëka është, që t'jetë në kujdesjen t'ju, ju këthejnë atje. Prandej, na përduam të gjithë, kretë politikanët po indëgjëm qëka përna thejnë, qeverinë zdo ditë, lajme jemi bo, edhe femnët tonët e cilat nuk janë politikanë, am vise, me lajme jemi ngopur. Erinia, e politikantë, e deputetë, ani i knej, e ndëgjova me shumë me vëmendje gëzimin qëka foli për a meje, Allahu është për bleftë.
Vllaznit e mi, thojnë fjalë popullore, behonja e çorbës cila është pula. Nëse se ka, s'o e lezeqme. A në kështu ajo ka ju. Behonja e këti poplit çka është, fejnë me se ka. Nëse se ka, gjonë s'ka për tyne. Tja i ke vrejt, deputet, në parlament, kretë diplomat, kretë asendet i ka marrë. A keni vrejt. Dërë, rë, e ku di unë qëfarë, qëka për di shkaj në ato plotë gërma shkronja. Në fond, i korruptuar. Si ka mundësi? Minister i korruptuar, si ka mundësi? Ose i dehur, i pind, si ka mundësi? Si ka mundësi gjitha të diploma? Në asë njënën diplomë që i ka marrë të gjitha, akademi e shkencave, në asë njënën nuk i shkruan i të killa, ke frikë, qëto jemi para juve të dhe thonë, kur gjënë tjetër? E Allahun Kur'an çka po na thot? In tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Nëse keni frikën e Allahut, i keni gjërat e zgjedhura. S'po thamun këta. E tash ja nisim. Kjo parti ket statut, kjo parti ket statut, ajo parti, secila parti statutin e vet. Secila po jo lavdrua vetvet, njëna tjetrës e jam një më mirë, statuti jam më i mirë. Merre lexo, merre kthe. Jo, mirë në librin e Allahut lexoni, se për ato keni nevojë. As LDK-ja s'm ka përgatit kur gjo, as PDK-ja, as PD-ja, as. Vetëm cila? Inil hukmu illa lillah, amara la ta'budu illa iya. Ligj dhe ligjdhënia është vetëm e. U kri puna. Allah i në ktheft aty pra. Në resht, popullata jonë sot në këtë demokraci, raki sa dush, kretë pompat e benzines, ma shumë kanë alkohol në për Kosovë, se benzin. Ka njëherë vallahi, nuk ka benzin e naftë, mi thonë, ka alkohol, po si pa tjetër. Jo, po thoni, do t'integrohemi në Europë. Unë jëmë kone për Europë 50 herë. Gjermanie, Benelux, France, Italie, e kamos, s'ka brënë për pompat benzines alkohol. As nuk ishitë të trive alkohol. As nuk ka. Shko del prej vrej vështris deri në Prishtinë sa alkohol në për. E më nëj me dënu policia. Ja. Përmirësim duhet me ba. Në ranje përmirësim. E jo dënim nalt. Unë i thash njëherë një policit mu kur mdali. O zëtë një policit. Me eduko e mos më dëno. Se sa të më dënoj shumë, prapja shkeli më shumë se që më dënova. Më eduko, unë e thash, edhe pse isha i majri. O vllaznit e mi dhe motra. Për me këthyve këtë në rrugë drejt, i duhen tri organeve. Për me këthy këtë popull, ku po folim, këto sfidat që i ka, alkoholi, droga, vllavrasja, korrupcioni, muzika. Diku i thëtë qëka, këtë shka ka muzika. Po shka ka, tja se pa e para do ditëve për e bje një 50 cent. Ti këshyri a vlerë njërë. Ose nesër mas nesër një 20 cent. Ose qëtër mas nesër e bje një 5 cent. Ose një 2 cent. Ma ta do me edukuti. Më kalzoni, nëse po edhe une po bohëm me ju. Ose tash për 100 vjetorin e pavarësisë, po dojnë me prunë Shakiren. Po dhe 4 milion ja kanë donë, po 10 për i lypen. Për gjysore më artë më ulazdru për Republikut. 10 milion. 10 milion bëjnë 2.000 shtëpi. Mi maru ka 10.000 euro shtëpi. A na jemi edhe unë jam Kosovë. Ti aje Kosovë. Ti si e Kosovë. Ti knaqësh kër e shetë fukaralën shtu. A pejgamberi jytë dhe jemi ka thonë, lejse minna, son nga neve, man lem jetëm bi umuril muslimin, kush nuk është i kujdeshëm për halin e tyne. E dini fare mirë para dy mujve në kontinjerat e Prishtinës 20 familje. 20 familje, kurse vetëm ndryqinin një qytetit
me piroteknike gjekicenave 100.000 euro ka kushtua. Prej cilit gjep ka ndalë ato? Cilit deputeti ka dhënë? Pi gjepit kush i ka dhënë? Më zdalim para popullit, na vetëm folim. Konkrete dalë. A kemi knaq nga popullin? Se fjala politike, dini çfarë është definicioni? Se dikush thotë, ej, politikon kjo, palash ka, jo, drakoll nuk është. Ej! Jo, fjala politik, në definicion, unë e kam bërë studim këto në Egjipt, politik dhe më thonë me rahatua popullin tëndë. A kanë rahatua popullin e vetë? Definicioni fjales politik, me rahatua popullin tëndë. A kemi rahatua popullin na? Edhe unë jëmë Kosovë, e më stihim këte. Muzika, droga, bastoret, sporti, na nuk jemi kunda sportit. Vallahi, kur ka qenë para Benediktut 16, tash kjo Gjermani që është prifti Vatikanit, para ti ka qenë John Pali. Unë me veshte mi e ndëgjova John Pali në kërsa. FIFA si ka bon selam, FIFA në dinit gjithë, organizatë botënore e sport, të onë që është majo, se unë si jem heqë sportistë, i tha o, nalë në dorën, nalë në dorën se shkuën lekë të populatës, e vërfruat popujt. Edhe mërë një moment ju që jeni këtu prezent, edhe kush ka me në ndëgjua? Alkoholi, duhani, vetëm duhani në Kosovë, hargjohet 1.300.000.000 euro në Kosovë në vitë. 1.300.000.000, nëse harroni shifrën, kur 700.000.000 Kosovë hargjën bukë në vitë. E na bëjmë plan, s'kem pare për autobanin. Po duhan për pirë, po për alkoholin. Javën e vitit 3, 55 milion jënë shpenzua për krentimin e vitit 3 në alkohol e në restorante. Këto në televizor unë për i marë që për ju tham juve. Kurse këtë vit, 8 milion kanë him fyshek zjarë i piroteknik në Kosovë, 1.970.000 Kosova dogana ka marë prej fitimit që kanë shti Gjekiqeni, Gjekiqen të Kinës që kanë prunë këtu, shpërthime piroteknike. 1.900.000 e 27% për ezi i doganës është. Që në duhon neve gjithato krisë, ma gjithato barut, mbytje të ambjendit, ose duhoni, ose alkoholi, ose muzika, ose sporti me të madhe kur të tjerët nuk i kanë shpijet. Masit ngihesh, masit angopish barkun, e të ngihesh, je në gjendje me kanë ti për sport. Vallahi Umeri radiallahu anhu, Umeri, khalifja i dyti muslimanve, e dini që ka bo? Ka shku në malat i kon shtëpia ma e fundit, ka pa një grua për i mashtron fmit, me gur për jauzien në kazan, deri sa ata t'i zej gjumi. Qka ke bo? Thot përbojnë këto gati, le t'i zej gjumi se s'kom që kam ju shqyë. Vrap ma ton për thot mu dan të ftyra, fryma i tjetri, vrap në Umerin ma ardhë me marë milin në shtëpi në madhra muslimana, ku kanë formuë bankën shtëpnore, shtëpi e madhra, të ashtë nëjtojnë, apo ekonomia e shtetit, e mi a që 2 kilë mil e 100 gram të lynë, apo gjallë që farithoni, e mi me prit Umeri, me prit Umeri, Umeri me prit, deri të jauzije, e të harë, e të qatëherë dali në sport fëmija. Pse fëmijë, si të shqehen, njëhen, qka bëjnë, lëdrojnë, bëjnë sport, ekspozohen. A Umeri po prej deri atëherë, e gruja nuk përdi që janë shtë Umeri, për thëtë, ah, marë filan, që na njënjë dhe fëmijët, na njënjëve fëmijët, ti ka që ndashtë në konë në vend Umerit, e jo a Umeri që në kalon unët. A kësi ka të regu që unë jam, Allah i a qoftë Kosovarve një burë drejtë si që kërë. Thonë jami? Ani pëse si një në gjami? Këtë jemi në rrugë të Allahut, jemi ku është Allahu i knaqër. Prandej, kush janë ato tri grupët e cilët mund të uthëheqin poplin marë e mirë? Ata janë ulemat, dietarët. Një, qeveritarët. Dy, dhe poplë rinia tre. Rinia, jo pleqta, një rrimi vesh, rinia. Ata që ndryshojnë gjendje në poplit jenë këtë tre. Prandej, thuhet në mësimet islamike tonët që imse, qeveria mahët me tri gjana,
Shteti mahët me tri gjona. E para, me diturinë e djetarëve. Neve hëgjëllarëve nuk në quajmë djetarë. Nuk në quajmë djetarë. Akoma në imaginatën kosovare, në jemi hëgjëllarë me vlitajgji, lavatrice, dikush në quajmë ekstremistë. Ne nuk jemi, nuk e quajmë këta. Pra ne e kanë turpë, kërë marin e bojnë një zgjedhjet problemi, këse një betim, tutën mi pas edhe hoxalaret aty, edhe deputetet tonë si musliman me vëndorën për mi Kur'anin e me u betuën Allahun, si kur që betohen përëndimoret që përduhëm na mu integruen përëndim, ata kret betohen para Biblës edhe vëndorën, do të shërbej popullin tanë, nëmën të Allahut edhe nëmën të këti libri të shenjë. A 96% musliman? Cilin prej deputet dhe mund është me thonë si jeti musliman? Ti thamë gëzini si jeti musliman? Prandaj, ndryshojmë gjendjen këta tre persona, këto tri organe, djetarët, një, Allah i në bëmë fëprej t'yune, e dyta, qeveritarët, dy, edhe e treta, rinia. Qeveritarët, qka? Me ligjet sakta edhe vetë që i përmbahen. Me ligjet sakta edhe vetë që i përmbahen. Edhe nuk e gëmjejnë popullin. Në radhë të këtyne, unë do t'i radhisi disa gjona, që sa do pak do të freskohem me këto. Ndryshimin e situatës njëherë mas pari në popullatën tonë duhet besimin e pastër mi asjellë. Besimin e pastër. Qatë besimin që të gjithë si fëmijë kemi mësu të hoxha. E besoj Allahun me laqet, librave. Qatë besimin të hoxha që kemi mësu në fëmini kush ka qenë të hoxha. Në pastër, jo me besue vorrave, e me besue shtrigave, tja pëshe në kanë mush, nata shtrigave, nata zjarëve, po në budisht sjemi, edhe shtrigula, shtrigala, shtrigona sjemi, nata shenë Valentinit, nata kësaj, në, që ka obo me këtë Kosovë? 96% që në dikteru musliman, musliman s'kanë natë shtrigave, asë nata zjarëve s'kanë. Asë natë hajduqve s'kanë, asë natë korruptive s'kanë. E dyta, me e përhap diturin e dinit shumë. Kjo në para juve, ju me e përhap poplit diturin e dinit islam. Qka lip feja islame prej neve, o vlaznit e mi? Qka lip feja? Kë Kurani jonë, qka lip prej neve? Ma në nëmën të në vijat shkurta qka në lip Kurani. Në lip Kurani numër 1, me erujt dinin. 5 gjona. Numër 2, me erujt mendën. Numër 3, me erujt lojin. Numër 4, me erujt pasunin. Edhe numër 5, me erujt jetën. Cila ke kundër njeriut? Cila ishte kundër njeriut? Këto jenë me pasi dhe sharia, i thënë në gjuhën arabe. Qëllimet e fesë, se ka ardhë feja? Tek se cili popull ka ardhë në këto qëllime. Se kretë fetë kanë ardhë prej një Allahut. Kretë fetë kanë një shkelqim dhe një dritë. Kretë kanë ardhë për më janë ndryqua jetën njërzimit. E feja jo në na që mësua, ka ardhë. Me mësu fejë, a jo në formula kryesore. Mandaj, me rujtë, mendën. A keq me rujtë mendën? Me drogë, a ruhët mendja. Me duhan, a ruhët mendja. E dinë fort mirë ata që ka bohët me drogë. Me alkohol, a ruhët mendja. Me vjedhje, qëfar vezvese mërë mendja. Me vlavrasje, qëfar vezvese mërë vetë. Se aj që vret, aj nuk ma tërë jetën, kur rahat s'ka mu bo, në fund ka me varë vetën. Pse ka hinë hatë Allahut, sekretin e shpirtit, ka shku o ky më konë shkaktar me amarë. Shiko feja jonë që ka në thëtë. Me fejnë me rujtë, mendën me rujtë, jetën me rujtë, lojnë me rujtë, pasunin me rujtë, moralin me rujtë, vatanin me rujtë. Feja për që të në ka ardhë. Mandena, me radhë, rinjallja e rolit të ulemave. A kanë rol djetarët në vendin tonë? A kanë rol? Pra ndej, me plët gojen për ju thamë. Organizoni tribuna dhe thirrni hoxhallarët e juaj. Nuk janë shumë hoxhallarët në mesin tonë sot,
Po unë për ju thonë të gjithëve, sot gëzën Kosova qëfar kuadër ka, kur se ka pas këtë kuadër të hoxhëllarëve, Allah ju dhe shtimër dhe punë aktivitetë. Mandej, problemin qëfar e kemi, me e diskutua, qelazi. Qelazi, qëka në qelazi? Jo si kur lajme që po në japin fizibilitet e fusnot. Nëse kuptem qëka në fizibilitet, as fusnot. Qelazi, qelazi. Me e qitë këtu, e me e qitë në thejmë popullor që, me e qirua mirë. Me e qirua mirë. Mas me shtin goj, e të njëm kam e të një halën në zdambe. Mandej, me e largue egon, karjerën, me e largue kojtjen prej shpirtit, ulemat me e largue, qeveritarët me e largue, edhe popullin me e largue. E kjo është luftë e madhe, mos harroni. Se njeri ju lindë me ego. Është mirë, po ajo edukohet, ku duhet, duhet, ku s'duhet, s'duhet. Mandej me radhë, me edukue popullin me ligjin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Se në të ven ligjë, sa të dojnë insant, vallahi kanë me beshtua. Vallahi ligjë dhënë, sa dishtë shokon i Serbis, që kanë kujtu halki të Serbia ka akademi të lashtë. O konë një farë Triumf Finovic, a ju konë zakonë në Davacë. Emën në zdisi e ka pas, ku e dim bë emën. Qëfar ka bon? Ku e qoj Serbin? A mësë po kujtoni ka bon mirë. Ka bon Gjakderdjen në Kroaci, Gjakderdjen në Bosnje, Gjakderdjen në Kosovë, Gjakderdjen në Sanxhak, Gjakderdjen në vetin e vetë. Lizdan se është vetëm Allahu Gjelle Gjelalu. E na jemi kriesa e tim si përfaqe në tokës me praktiku e ligjin e Allahu Gjelle Gjelalu. Mandej, e shtata në radë, me isqarua gjërat e vërteta, cila na qonë në shpijin të drejt dhe cila jo. Mësë më jam një gullua popullit, me i kalëzhu të drejt popullit, jo më jam një gullua me terminologi tash, a është latina, a është italiana, a greka, a në serbe nuk dim, popullit se kuptojmë. Kështu feja në mëson njëve. Mandej në radhë, me umarë me drejt problemin, me umarë me ta. Jo na këtu po folim tash, kundër duhanit, si në parlamentin e Kosovës, po flitet kundër duhanit, në salën e jashtë, kur po dalin, mjegëll e kanë qu duhanin. A o qështu aja, se në kur s'kom hi në salë. A o qështu? Do në thonë deputetit, po zënë po, se në kur s'kom hi aty. Unë e njëherë kom hi, Mulla Ferati e din, jem kanë 2 vjetë antari kuvendit bashkësis islame, e bon mjegëll atë salën, i thash kryetari të konë atë kërshëm si Rahimi, pja përmendit që emnin, thash në shtanijen që e kom përmendit emnin, thash a penalisht duhanin, a unë shkova në Prizren. Se dhe pa mu banë kuvendit juj. Mirë po masim kanë delegua, mu unë e kom ardhë. E nali duhanin, prejtë herë ma duhanin spihet, ne. A o kështu aja? E pa banu i parë, jo folu këtu atë një kërë shkojsh atje mrenda, sa po dalin prejtë unë e karrike vanë e mjegull është bon. Mi vu a gjakë parlamentit për pjetë. Mandej, me fillua dhe me startua prej tokës, ku mundim me e prek problemi, ku mundim me e prek, mas me folë për hava. Dhe e fundit, me e këthyje rindërtimin e popullit tonë, me e këthyje rindërtimin e punës, në arsim, në edukim, prej startit, prej fillimit. Jo me ngellë kështu, në tash se pa, tash 12 vjetë, 13 pas luftës. Arsimimi Kosovar shumë regullë, shkolla plote, kanë maruar plote, po marojnë plape, mashallah, punëtor të arsimit aktive, edhe kur kanë qenë vështirë, kanë qenë aktiv. Arsimim po vlazni të mi dhe motra, mo edukim s'ka. Rinia sot me arme, mrenda në shkollë. Ty apo shkoni mu edukua, apo shkoni në vijnë e frontit, policia një rrujt të dera. Që në Prizrenë në pisho, policia gjendje gadishmërije në për dyërt e shkollave. Qka u bonë kjo kështu? Pse? E kjo fillon smuja, unë thamë kështu për e marë përsi për veti. Nëse hoxha është hajnë, qka bënë gjemati? Më zvetë. A i kështon njëni bënë kontrat me hoxhën edhe vidhi të pijat e gjamisë. Se si ta kënë reqë punën me ta, këne të pijat në zirri.
Çka u bon kështu pra? A arsimim ky? Pra ne në fillim të kësaj fjale që thash, arsimim po, po edukim jo, pse se minus, mungesa është fjale Allahut mrenda. Pra ndej nga këta që i kemi qitë në deputetet në parlament, lyp ne, po prej kuj me lyp. Jo, jo, seriosisht të thëmë. Në thamë, me qiruë problemin, prej kuj prej lypim. Kjo nuk është na dhe ata, ata dhe ne, nuk jemi dy tabore. O populli Kosovar, në interesin e të gjithë dhe në fjallë, la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, nuk banë përqarje në asni formë, se feja islame s'kartë për përqarje, e na e kemi banë përqarje në se kemi fejë, jemi banë 30 e sa parti politike kemi në Kosovë. Sa janë? Sa? 36 parti politike. Si cili për do mu bon kryetar? Se cili? Pyte të është gzimin para me e, gzima për do shë mu bon kryetar të të po. Se me një herë ndronë makine, ne bon të blinduar. Po që ma zlumi, tja për do shë mu bon kryetar, dhe në thonë po, marë pëse jo. A o kështu ajo? 36 parti politike në Kosovë. Sa parti politike kanë shtërë të bashkëtarë me të Amerikës? Ha? 320 milion, dy parti. Hajtë ma folë ti gjuhën e politikës të shmu. Janë a matë meqëm, ja Amerikantë matë meqëm. Ska dyshim këtu. 36 parti politike Kosova. Se cila dhe Allah i thot, kullu hizbin bimale dhe ihin ferihun. Se cila grupë thot, na jemi. Kini pas statutin tonë. Po, po, peshohim. Kretë statutat i kemi pana. Na neve zotin në shkojnë me statutat dë njoja. Unë 50 e kalova me statuta. O vlazit e mi dhe motra. Është ajeti kuranor i cili në mësën kështu, e Allahu në kam suet që shme bo dua lutje. Rabbena atina fit dunja hasana. O Allah, në jep të mirat e dunjas. O Allah, në jep të mirat e dunjas. Qka janë këto të mirat e dynjës? Vallahi kreta sendet janë. I kthehem unë pak juve, e rinin pak po shohim. Tash rinia kreta në kohën. Ketë kanë sfida. Papunësia. Qëty nalët, zatit, e papunësia. Mësë po anë kohët rinia pa dionia. Jo. Edhe me konë që i punojmë, kemi hubë kulturën e punës nuk punojmë. Në qajtore ka me nejtë, s'ka që tërpunë, vetëm me këta. Vetëm këtët. Para kësaj e konë një para luftës, ata të gjekicenit e patën bo, për bjen kretë, zdi shka i të ishin asaj. Tash ku me shkue, këtu gjithë ditën. Jënë bo vezvese, vëllahi, to hecë, për para kush folë ke vetë vetën, kur hecë këtë kush të folë, e dishim që është i smund, kjo koka i smund, po folë ka vetë vetët për i bon mabit. Ma ta është kretë jam i smu, delë në përvushtrit, është kretë të folë me vetë vetët. Rinia, vallahi o djenë, vallahi o musliman, ngone që ka për ju thamë, shok të Resulullahit sallallahu aleyhi vësallam, nuk kanë pas punësim sa nësët, kanë jetu e fukara, vallahi, vallahi më laferat, kanë jetu e fukara, Ubade ibn Samit, Ubade ibn Samit, i marte në darkë, gjdo natë ka 80 vetë prej gjamiës mjë dhe në darkë, e në të flenë të ngjitë. Po parët tona sot kushkojnë, duhoni, alkoholi, qalomi, muzika, celulari, në vitin 2016, këto prej internetit të lajmë, në 2016, bota ka me pasë në shërbim 12 miliard celulara. E tash, a i djali i të kërkun së pëpunon, po lypë celular iPhone, 600 euro, 700 euro, 500 euro. E qka për duhet ty në shkollë, qka të dashtë kjo? Vallahi, kërgjori njës nuk i duhet, përveç se mund nga të smuë të rritë e trejat në zvepja asë gjënë tjetër, e dini kretë prindër këto bela i dini. Amo kretë kërkush nuk nërmirni. Na dalim këtu para juve me filozofue, që shikon punë të në shpitane. Ti dalish i dish do tekste një retorik gjuhës në knaqe që ka në thaje. Qëfar pune, që shiki punët punën tonë dhe në shpi, pusi kije, babën edhe nënën nuk e respektojsh.
Vla motër nuk folni me zveti. Me gruaje cop e cop. Pra nej, dhe dalim me qka duhet me dal. Rinia sodit, vallahi rinia kohës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nuk i ka pas kushtet e sodit. Mos haroni se duhet me ju kthye besimit pastër. Na i them në tekstin e gjuhës fetare, i them, akidet e selefis salih, në besimin në akiden e të parve tonë. Ai që beson në Allahun subhanahu wa ta'ala, ai knaqet më aq sa Allahu i ka dhënë. Pyetni kret kosovarët sot, pleq dhe tri, plaka dhe treja, kush i ka sot në trupin e vet, 17 arna sa ka pas halifja i muslimanëve i meri. Pyetni plakun që ka 100 vjet, sa arna ke në trup? I meri, halife i muslimanëve, 17 arna. E dini fort mirë u vlazen, kini ndije prej hoxalarve. Ymeri ka dalë në rrugë, natën në mes natë, kur nuk dilet i undë, i uritur. Gjatë ecjes e ka pa edhe Ebu Bekri po delë, po ecin bashkë. Ma vonë ka dalë edhe pejgamberi mas mes natë, kur nuk delë kush në rrugë në atë ko. Se s'ka pas interneti derin sa ba më nejtë. A dini qka ju thot, pejgamberi, selamu alaikum, Ebu Bekër dhe Ymeri, i thëjnë, ja Resulallah, o i dërguar i Zotit, shka të kanë nxjerë t'yje në këtë ko? Sa mu më kanë nxjerë prej shpije në këtë ko, ajo që ka ju dyve ju kanë nxjerë. Unti së më poflenë prej uris, prej untit. Pejgamberi Allahut, nuk e keni se s'ka Kosova bereqet, vallahi Kosova ka bereqet. Ka Kosova bereqet mu knaqë, mirë po parët shkojnë ku se kanë vendin, që të sende që i përmenda, alkoholi, e droga, e duhani, e shpenzimi i kot, i makineris, kot të ushetit, e muzika, e bastoret më të madhe të ja marë parët, e që ajo tash që përjethojnë, e thirja e artë, kini pa thirja e artë që është, edhe ajo është haram, se lutri është ajo, Gold 6-in këtë javën që të vijë kanë me dhonë. Ai Gold 6 i bën 25.000 euro, a mothirja artë ka fitua 150.000, 200.000 euro. Mi zotë cili kolegi këti u prapati golfit artë. Sa të parët dikun shkojnë gjepë, ti thirë sa të mundish. Për para në kohën e para luftës, u qoshin me shoferat e tonë, prej Beligradit, prej Novi Sadit, janë ishin me bleja si lutria deri në Prizren, e më spozateti, anë lavatri që anë televizora ku dishkanit një. Kretë këto përbim lezë paret e poplit janë. O vlasnit e mi, prandej duhet me ju këthyve rrugës a Allahot Gjelle Gjelalu. Unë duhet ju thamë të gjithëve, nuk duham rini të lodhur, nuk duham rini që është bon, jesir, rob, i është robnue një epshit vogër. Po duam rini me ambicjet forta, e duam një popull që ka gojle për veti dhe për babë nënë, e vla motër, grua dhe e vlat. Kështu e duam një rini. Po jo të regoj një rast që ditë shumë prej një djetarit e Egjiptit, Muhammed Rashid Ridha. Për të një jetën në sakrificë, ndimo ati e shkote aje, bëne tër jetën. Nëna vetë ma është mësu se kjo jetën e kaloj në shërbim të populatës. Që kjo njëri, mas gjithasaj lodhje, për ata lexues tonë nuk është emër i panjoftur Muhammed Rashid Ridha. Nëna vetë një ditë po e shek kështu. Dgajluëm, ne i them Prizren, dgajluëm, me brenja. I thëhët pika shpina, për i thëtë, ha, birja, nëna për di që ja i gjithë është në shërbim të poplit. Ha, birja, sa më s'ka vdek në i muslimon edhe në kinë, e duhet ti më shku minimu. Në kalzoni këtu sot në Kosovë, ku shku po një mërë? O, vlazen, a se di një pejgamberi që në ka thonë, lejse minna me në batë shëbënën vë gjaru hu gjaja, nuk është nga radhat tona, kush flejnë në gopur e këjshinë ka tunt. A dini sa njërës kini tunt. Kështu e duham një popull në rini, me u këthyje.
Mandej një rini e cila nuk i dërzohet çdo fortune para veti që ka eshe. Se rinia jonë ka fitu friksi, për shë, likështif. Çdo dalgë që po i paraqitet edhe në politikën tonë kosovare, se cilat lajme që po i ndëgjojmë, Kosova ka sfida, duhet një përballu sfidave, sfidat kanë, do më thonë vëtë vërtet, ha? Folë për çdo ditë, ej, gajle, sfida, marë u qmendë, marë më këtë sfida. A s'ka një ditë të marim frimë, shlirë shumë, qëka e më këto sfida? Qëfar jënë këto sfida, këto probleme? Mi u folë një gjumë, që i jebë vullnet rinis. Vallahi, pra ne, se cili prej neve që jeni këtu, po ju thamë të gjithëve. Po ju thamë, fjallën e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, lian jem shi ahadukum ma akhihi fi qada hajati. Po thot pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, muqua me ka përdor një vla e me ecmeto, me e kry një pun, një obligim që ka një hal, një gjendje të keqe. Po thot pejgamberi, ma mire për ton se më nejtë në gjamin të në dy mulj e të kjafë më bon. Qovë vla, qovë. Mëse kaloj jetën vetëm në to formalet e jetës tënde. Këshyre me Allahun Gjelle Gjelaluhu që shëkje punën. Abdullah ibn Shakiki, një prej ashabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po thot një ditë kam pyet gruan e pejgamberit Aishën. Tha, oj Aishë, a u falte pejgamberi ulët? Shiko çfarë pyetje. Se mas miri e din gruaja ç'po falet burri. Mas miri, e përpyten kë, oj Ajshe, a u falet pejgamberi ullët? A di që ka i tha Ajshe? Tha po, vallahi u falet e ullët, masi që e lodhëshin instant gjatë ditës. Resulullah, së cili prej neve jemi lodhë? Vallahi, unë e ka njëherë, unë vetit për i tham, para juve për deklarohëm vetit që ka për i tham, ka njëherë për lodhëm fort, po munohëm anë e këtina për lodhëm, edhe për i tham vetë vetës. Ku lodhë ti? Makina e mirë. Ata kanë hecë me një kalë, unë po hecë me 120 kalë fuqi. Aj me një kalë, ka hecë ose me një gomarë ose me një deve. Sa o kone fort, ajo sa një kalë. Ti saltë makinën 80 kalë fuqi, 100 kalë fuqi. Coca-Cola në të nga të pijen, freskin e verës, e ngrohjen e dimnit. Edhe prapë së përshkësh me këry problemin i vlau tantë, prapë je demelti, vallahi kështu nuk të banë. Përëndej, inshallah s'kesh i bezdisëm para juve, po duhe pak të shkurtoj këtë mahabet të cilën e këm pregatit me e thanë. Nuk banë pa ju këthyje mësimit dhe edukimit këti dinit, nuk banë. Por me ju këthyje me gjithment, mës më ubinit me besuën diploma, unë këm marë diplomë, tash po duhe me punu me gjithë punë. Kështu na gjithmonë i alon kilen, apo përgjërsin qeveria s'ku na qelë punë. O vlazdi të mi në vështri, s'ka më shteti me qelë punë, ato e mirë një mandë, i kuptone, s'ka më socializëm e pe qelë shtetin i fabrikë. Hapni sytë e punoni, e zhvillonu, una edhim që na i kalon dregzen, 50 vjetë socializmi, kemi pritë kur ta qetë fabrikën e ta punësoj e poplin, shteti s'punëson, shteti mos marën fabrika, shteti jonë mo i ka shqit fabrikat. Edhe do e dini krejt, ishala nuk e shqit parlamentin. Po vlaznit e mi, hapni sytë punoni, lexoni e studioni, e ndryshoni gjendjen e juj në vete, në familje edhe ma gjërën farefisin e juj. Por ndryshe, jeta, që tjetë që po e bëjmë, është shumë mashtru se ruju. Jeta është knaqësi mëritoje. Rabbena atina fit dunja, hasena, o Allah, në eftë mirat e dunjas. Allah i në kamësu me thonë, Kur'an, e të mirat e dunjas, adini o vlazën cilat janë. Me adhuru Allahun tamam, që shduhet një, me falëndëru Allahum tamam, 2, me pas gruën që ki marveshje me ton, 3, edhe e 4 ta shëndetin vetë vete dhe në familje 4.
Kjo është ma mira që mundim na me pas. Prandaj, jeta është mashtruse, ruju prej saj. Është knepsi, meritoj o vla. Jeta është avantur, zbërthe, bashkëpunome djetarët. Jeta është tragedi, zbute. A s'ka tragedi në këtë bota? Zbute. Jeta është piklim, të i kalohëve ato. Jo vetëm mi mshu vetës sfida, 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 sfida. Jeta është fshetësi, zbulo. Allahu i kam shef gjërat, zbulojnë. Jeta është dashuri. Meritohë këtë dashuri. Jeta është detyrë, kemi obligime, kryjë. Jeta është lumëturi, shijohë Allahi. Kulmen harra me zinët Allah. Leti e kregjel e ibadi. Thuo jo Muhammed, Kurani të zëtë. Kush i bon haram të mirat e Zotit këtë? Të cilat i ka kriju për juve. Jeta është pra lumëturi, shijoje. Edhe për fund, masin është fjala sfid. Jeta është edhe sfid. Për ju thamë të gjithë dhe bëlla faqoje. Allahu Gjelle Gjelaluhu për thamë me plët gojen në këtheft edhe njëherë rrugët Allahu që shdupët. Jo më nalon kërkun të hiqë. Rabbena atina fi dunja hasana vë fil akhireti hasana të nukina adhabën nar. Allahu Gjelle Gjelaluhu në dhashtë mirat e dunjans edhe në pështëft prej denimit ti. O vlazën të mi dhe motra, nuk deshta ma te për me e vazhdu, ki muhabeti mund të zgjatë edhe shumë edhe shumë, mirë, po inshallah të gjithë punojmë këtë drejtim, ta rikthejmë ftyrën e dinit ton, identitetit ton, t'ja kthejmë edhe njëherë, sepse popullu shqiptar, ma në mend këta, popullu shqiptar, këto fjalë të fundit janë inshallah së mërzitet, nuk e ka tradit trashëguar me qenë me prostitucion. A kemi tradit këta? Popullu shqiptar, Kosovar, nuk e kemë tradit alkoholin. Manën mënë t'ju matë vjetrit, për dhe ju matë rrit. A kemi thonë gjithë alkoholin e pinë shkijet, shullëshyp. A kemi thonë më lafratë shtu? A kemi thonë që shtu? Rakin e pinë shkijet. Gjveshje në femnëve. Qysh kemi thonë? Thoje! Shkinat bohën kështu. Kjo kultura jonë, nga kemi marë, e kemi marë prej 500 viteve për para, prej fjales dinit islam, o vlazen dhe motrat e mija. Prandej, mës të bohëmi ata që ka nuk jemi, po të rrim ata që kemi qenë dhe jemi. Inshallah, Allahu Gjellëshanu, unë auzën, e nuk po e zgjati më tej, për më boni halal për këto fjalë që i thash. Selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.